Mirë mbrëma dhe mirë se u gjemë shikues të ndëruar sërish me emisionin ton dhe të juaj në kuptohet Provita, jemi si zakonisht do të hënë drejt për drejt dhe bashkë me ne me ju sonte do jetë edhe doktoresha Blerta Mehmeti, mikrobiologe në qendrën e shëndetit publik. Pa. Është knatësia ime, zonjusha Blerta, të juftoj sonte dhe me këtë, jo për vetëm se do marim informacione si si është gjendja me COVID-19 në vend, se si por jetë screeningu në për shkolla, po vaksina me dozën e tretë e kështu me radhë, po pra se gjithashtu edhe një qëllim i emisionit Provita është vetëm informimi, edukimi i popullatës dhe prezantimi i problemeve të ndryshme të tyre apo atyre që vijnë këtu për të biseduar me ne, por njerit edhe promovojmë kuadrot e reja. Kështu që është era e parë që jeni në studio. Është knatësia ime që faleminderit shumë për ftesën. Gjatë kësaj një ore që është, domethënë, planifikuar do flasim për çështjet aktuale. Tem, para se gjithash si mikrobiologe, specialiste, më pas pse jo edhe këshilla tjera, se megjithatë jeni doktoreshë, po jo mund të flasim edhe për gripin pakës, nuk mund ta harrojmë tani. Ne qendra për shëndet publik jemi zinxhir, domethënë kemi repartin e mikrobiologjisë, epidemiologjisë, higjienës dhe mjekësisë sociale dhe punojmë si zinxhir njëra me tjetrën. Normalisht jemi kompakt me njëri tjetrin edhe domethënë jo vetëm se kur ka filluar pandemia, por para asaj, dhe me thënë, kemi bashkëpunu vazhdimisht. E tash, përsa i përket screeningut, dhe me thënë, është normalisht dhe pasi u vendos që nxënësi të shkojnë në shkollë, nga ti pas një vjetë e gjysë që shkojshin online edhe gjithë në mënyrë, dhe me thënë, të atil, tash vendosën në mënyrë me prezencë fizike. Për atë arsye, dhe me thënë, është mirë po ka rastet atila ku manifestojnë simptoma, normalisht kush është koordinator për këtë grup të nxënësve, pa tjetër kanë të informojnë nxënësit nëse manifestojnë ndonjë simptom apo kanë ndonjë kontakt pozitiv. Fatmirësisht deri sot e dim se nga screeningu nuk kemi raste pozitive. Nuk kemi pas, po, kjo është një shenjë e mirë, po, definitivisht. Mirë po, për deri sa ka simptomat atila, pa tjetër të lajmërohen, normalisht me pajtimin e prindërve, edhe bëhet screening, zakonisht prej të natë shkojmë personel teknik, edhe do me thëmë bëhen mënyra testuese në përmjet rapid testeve apo testet e shpejta, që kanë specificitet 99%, ti thomi, diku afër, në varsish me qëfar stripash ose me qëfar fabrike për shembull bëhet, edhe në atë mënyrë nëse del ajo pozitiv, atëhere vazhdon testimi në mënyrë tjetër, do me thëmë në basë asaj a do kontaktohet mjeku am, ose epidemiologu në këtë rast, do duhet të anketohet normalisht, të pyetet kush është pozitiv edhe me cilën ka qenë në kontakt, normalisht ato nëse dalin të krejt pozitiv, do duhet të izolohen edhe të vazhdoj mësimi në mënyrën online, përsëri të rikthehen në atë mënyrë. E tash të shkom puna ose procedura e kësaj, më thonë, screeningut, ose më po, që më thonë, vetëm, një shqarim, fatë 99% ose 90%, po, me specificitet, por nuk e teksuat se më varë ndonjërë, doktoreshi, lutëm se në cilin moment edhe e testoni, ose e bëni screeningun, apo jo se edhe këto testet, do me thënë, varet kanë kohën, pa, ka të taktuar, ko prej deri në 5 dit prej, infektimit si bie, kjo se me vërtet kemi shumë dilema, nuk e di se sa e dini ju, do me thonë që edhe shumë qytetar thjesht nëse vetë mund të mendojnë se eventualisht për shembull janë të prekur me COVID, marrin dhe bëjnë testet. Po, e kam vërejt se ka në përbarnatore në për shtëpia, do me thonë, farmaceute. Prandaj po më duhet këtu jeni mikrobiologet në tregoni sakt mënyrën se si merret ky, si bëhet ky test, kur duhet ta bëjmë, në momentin e shfaqjes së simptomave ose dilemave e kështu me radhë. Po. Do të thënë te testi normalisht, pa marrë parasysh e testit të shpejt ose PCR-it ose me antigjen, bëhet do të thënë në momentin ku shfaqen simptomat e para ose nëse e din se ke qenë kontakt me dikë. E tani mënyra e këtij testit rapid ka do të thënë shkruan aty, do me thënë, saksisht si duhet të hapat, hap mas hapi, se si duhet meren brisat apo mostrat, meren nga huna dhe nga fyti, apo nga hunda nazofaringial, do me thënë, shtihet në një fardoj si mediumi, edhe ajo pastaj shtihet në këto si stripa janë,
Në pas të saj vendoset, mas 30 minutash për afërsisht, dalin viza, do më thënë dy viza dhe të regojnë se është testi pozitiv. Mirë po me që specificiteti i këtyre testeve është do më thënë 99%, që të sigurohemi 100% mirë është të bëhet PCR testi, jo që ne bëjmë në laboratorin ton mikrobiologike, edhe në atë mënyrë detektohet në shumë të në rasteve si 100%. Ajo është procedur pak pa e gjatë, edhe normalisht e bëjmë ne tashmë, do shta jeni të informuar, ka tre punkte që funksionojnë prej qendrës për shëndet publik, punkti i Çajirit, Janë Sandanskit edhe Qentës. Edhe me qenë neve të informuar, është e rrugës që të ndëgjojmë dhe me thonë zyrtarisht për shembull, shumë edhe detajisht nga ju, me qenë se edhe ju jeni dhe me thonë mikrobiologi në qendrë. Edhe unë kam qenë në për punktet, edhe jeni në fillimisht në pandemi, po kam qenë. Pra ju rastisht edhe ju zgjodhëm juve, apo jo se... Po. E ashtu, edhe dhe me thonë, janë të darin në tre grupa, grupet me rizik shumë të madh, të mesëm edhe të ullët, në përmjet mjeku tam, ato, do me thënë, bëjnë termina, shkojnë edhe u merren brisa po mostra. Do me thënë, ka ana e tekniku tam, i binë në laborator mikrobiologik, edhe ne i detektojmë në mënyrën e PCR-it. Do me thënë, atë dhe dalin pozitiv, negativ, edhe ka raste dhe jo konkluziv. Gjë që në çumtën e rasteve të njerëzve u vjen kjo një si pyetje çfarë janë këta raste jo konkluzive, do të sqaroj edhe ata. PCR-i, do të thënë, është metodë molekulare, e cila është e ndarë në dy etapa, mënyra e ekstrakimit dhe amplifikimit. Ose? Ata janë terme të përgjithshme, të cilat, do të thënë, më thjesht, si do e kishë sharuar, do me thënë, detektohet nëse virusi është të aj personës e taj individ, i replikuar apo i zhvilluar në DNA, ADN-ën, më falni, të njeriut, ajo detektohet në bas të kësaj metode, në bas të këti testimit PCR-it, edhe ka cikluse, ciklusi më i hershëm edhe më i vonshëm, prej 20 deri në 40, për afërsisht, përderi sa është në fazën më të hershme dhe virusi është më aktiv edhe më në fazë shumë të zhvillimit edhe të madhë, atëherë ciklusi është më i ullët, të më thëmë për afër 20-25, ndërsa kur është në mbarim të fazës së smundjes, si themi, ose të infektimit, atëherë është në fazë 38-39, edhe ato zakonisht varsisht i përgjigjim edhe si negativ, të më thënë, e ka te kaluar, të më thënë, smundje. Doktore, nëse kemi para dy vite, ose kur filloj ishte shumë më ndryshe, ti përkujtojmë të më thënë shikuesit, se atër ka qenë shumë më rëndë, kur jemi diagnostikuar me COVID, se edhe koha e izolimit, ka zgjatë, ose na kanë detyruar të bëjmë disa herë teste, njof persona që për shembull, ose kolegët e juaja, qofshin epidemiologë, mikrobiologë që kanë kaluar këtu në studion për vitës, kanë shpjeguar se ka pas rast kur një person, edhe nëse ka kaluar 40 ditë, do të thonë gjatë gjithë kohës, ka rezultuar me test pozitiv. Nga ana tjetër, kemi raste kur për shembull me vërtet i kemi simptomat, po testi asnjëherë nuk del. Pozitiv, ende po ka dilema të tida. Ka, ka. Më thanë, me pandeminë dhe me këtë virus nuk ka regula, si që shduket, dhe si që shofim, ka pas raste që, dhe më thanë, kolegët e mi kanë ndetë me një muaj, 30 dite te për një izolime dhe përsërisht dhe përsërisht kam pas, dhe më thanë, për atë arsye dhe paraqiteshin edhe manifestoshin edhe lojtë të ndryshme, për atë arsye ky virus dhe me thane ka për fat të keq, e ka që atë metod ose atë mënyrë funksionimit ose të cilën dhe me thane vazhdimisht edhe muton, edhe për atë arsye dhe me thane manifestohen në mënyrat të ndryshme. Për të mbjetuar, po thjesht, po pëson mutacion dhe mandej edhe ekspertët nuk po din se si të nashqarojnë do njerë, apo jo edhe mjekët kanë ra në halë, si do mos tani në këtë sezonë, po mos të endë është nërët të lasim për sezonën e vjeshtës, viruset e tjera, e kështu më ra. Është jenë variacione, mikroorganizmat në përgjithësi japin variacionit të ndryshme dhe njëra për atyreve është edhe mutacionet, gjë që dhe me thanë virusi i koronas apo i influencës i gripit apin shumë mutacione, për atë arsye si cilën sezon është mirë të vaksinohet edhe që të ndërmeret masa kundër
sidomos për grupën e njerëzve që janë më të dobët, i themi, bën moshës mbi 65 vjeçare ose me smundje kronike. Do ndalemi se keni apo stafat pyetje të cilat domethënë janë të dedikuara në adresën juaj për gjendjen me Covid, jo Covid, po se po, po edhe me gripin, edhe me vaksinimin, edhe me vaksinat edhe për kundër Covid-19, edhe vaksin kundër gripi, do me thënë, shumë sene janë grumbulluar, shumë sende nuk janë të qarta për shikuesit, si do mos për ata më të moshuarit. Mandej tani kemi edhe regullën tjetër, ose rekomandimin tjetër ministrisë, pas dy dozave të meret edhe doza e tretë për ca persona, do me thënë, të cilët janë të vaksinuar me vaksinat Sinovac në më duket edhe AstraZeneca, nëse nuk apoj. Prandaj, tash kemi shumë dilema, prandaj juftova që në e qaroni gjitha këto, por dhe të dalemi edhe pak të këtestet. Nga një randë, pacientët po thonë se nuk po mbrinë. Edhe pse ju nuk jeni kompetente, se ju vetëm apo e bëni punën, merë një strishot, analiza, tregoni se janë pozitiv, apo jo. Nuk kemi termine, po duhet shpesh privat. Është problem është, doktoresht. Ashtu nuk e di... Ashtu është në përgjithsim... Tjeshtë si e komentoni ju, se tani nuk do ju ngushtoj, ju nuk jeni përgjithse në drejtim. Unë nuk jam përgjithse në drejtim, ma shumë merën e shof kolegët e mi epidemiologi, të tehet maset të ngarkum, vazhdimisht, dhe me thamë prej kur ka njësë pandemija, edhe vazhdimisht vazhdojnë të anketojnë me qëllim për, sidomos për ato, ka shumë njerëz në fakt që edhe nuk janë të siguruar, ose s'kanë mjekam, ose nuk mundën të bëjnë termine, edhe shumë vështirë për to, mirë po, ekipet tona, dhe më thamë mjekët, personeli teknik apo laborantët, në përgjithësi, jemi të dispozicionuar që si e si të sa ma shumë të shërbejmë atyre njerëzve, edhe shpesh herë, dhe me thonë, i lajmërojmë në epidemiologët, i anketojnë ato, edhe në atë një rubojnë termine që të shkojnë në për punkte, që marrin mostra, brisa që të mënë të djerë. Po pritet, pritet, e ti se pritet. Pritet, më ndej edhe një dilem në e sharoni ju luta. Se për shemëll se është rënd t'jesh pacient, t'jesh i dyshuar, fillimisht mjeku amë në thotë, shkoni bëni një pasqyrë gjakut, në basë të pashyres e gjakut, sentimentacionit, pisë si vidajo, cërëpëja, e kështu me radhë, atëherë do e dim se eventualisht ta bëni testin apo jo. Por është randë për diken që të qëndronë ose atë pretë disa dit, dhe prandaj shkojnë i bëjnë testet ose privat, ose të ndryshme. E di, shifja atë aspekt nuk e di unë se si shkonë, me siguri e di një këta amë për pacientët e vete, dhe shumë vështirë për ta. Ne mundohemi, ja, për shembul, ne, dhe më thonë, mikrobiologia, të na, e mbajmë punktin e janë e Sandanskit. Dhe më thonë, brisa, mrena, ditës kemi ka 60, 70, doherd ka rritur numri edhe deri në 100. Dhe më thonë, vazhdimisht i përpunojmë edhe mundohemi t'i përgjigjim të njëtën dit, që si e si më spresim pacientat. Më kuptonë, mirë po më varsisht që ta është pak problem për termine, ka mënyra tjera, thash, ose privat, ose i kontaktojnë epidemiologët tanë, sërisht, mendoj se edhe t'ju kryen punë, me siguri. Shkojmë me ato edhe jo pse nuk e kemi trajtuar ne këtë temë, ose nuk i kemi pyetur kolegët e juaj që kanë kaluar këtu në studion e provitës, edhe për testin tjetër, mënyrën e testit tjetër që është për mes gjakut, ne mund të dim antipota, po tani është një dilem tjetër nëse ne jemi vaksinuar, dhe thjesht duam dim si është gjendja, ose pak prekemi me virusin, edhe atër po bie se ne kemi antitrup, tha. Ndo njerë kjo në bën dhe në shtynë t'jemi në dilem se... A ka ose as ka. Si e kemi gjendjen, jemi të prekur, nuk jemi të prekur, e kemi kaluar, nuk e kemi kaluar. Ka shumë dilema, thash edhe ne personeli disa e kemi bë këto testime, që të dim thjesht se jemi në kontakt si cilën dit me, më thonë, testimet, normalisht pozitiva edhe, negativa, dhe për atë arsye bëjmë kësi testet, analiza në përmjet të antitrupsave, është me rëndësi të dihet vetëm se normalisht, se tashmë ka kaluar shumë periude gjatë, për të kryuar antitrupsa duhet minimum 3 muaj të kaluaj. Dhe me thonë, ne imi të vakcinuar, ja, unë përshemë dozën e partë të vakcinës e ka marrë tek në shkurt, dhe me thonë, të këti viti. Prej atëherë, dhe me thonë, doza e dytë në mars, për para asa e kisha, isha pozitiv me koronën, dhe me thonë, kisha
krijuar, domethënë organizmi im ka krijuar antitrupra që unë nëse bi në kontakt sërish me virusin do të mbrojnë, kupton? Mirë, po ata nuk do të thotë se do zgjasin, ti themi për një periudhë, ndoshta 6 muaj do të zgjasin, por pas asaj sigurisht do të jesha prapë. Doktore, ju lutem na shëroni edhe në një gjë tjetër. Kemi antitrupsa, dhe thjesht e kuptojmë se kemi antitrupsa, por pas simptome i kemi kaluar ta zëm. Po, ka raste shumë. E tani, si qëndron puna me vaksinimin, po dëgjojmë dhe me thonë kompetentët thonë mundajnë pas 3 muajve, ose pas 3 jave, ne me të vërtet shikuesit e provitës dhe ne populata jemi tashmë në dilemë, për shemblë, sidomos për moshën më të re. Gjithë kemi ndoshta pjesa dërmuese nxënësve të shkollave të mesme, o e kanë kaluar, o janë me antitrupsa, nga ana tjetër duhet t'i vaksinojmë. Si të veprojmë këtë drejtim? Sa duhet presim për shembull, nëse një i ri është diagnostikuar para një muaji me antitrupsa, thjesht? Të më thanë, ka shumë, kjo temë është folur shumë, edhe ndoshta dhe i kemi ndjekur, pa edhe në të dhënat e profesor Panoskit, e kam profesor Timin, a i vazhdimisht dhe më thanë folte në lidhje me vaksinat, se si duhet të meren, edhe se si duhet me protokoll, dhe më thanë të përmbahemi drita saj. Për deri sa, një njeri, dhe me thanë, është vaksinuar, e din vaksinimi, është doza e parë, dhe me thanë, sot për shembul, edhe mas 3 javësh ose 4 javësh e merë dozën e dytë. Pas asaj, dhe me thanë, një imbrojtur 6 muaj, e tani. Ta shpërtejnë edhe 3 muaj nëse jemi me vaksinat kineze. Pa, kryon ka organizmat të ndryshëm. Disa kryojnë antitrupsa, shumë. Disa kryojnë shumë pak. E tani mirë është ato mas 6 muajsh, nëse nuk kanë ra në kontakt me virusin, ato antitrupsa kanë ra. Dhe me thonë se mirë është mas 6 muaj të merët edhe doza e tretë në këta raste. Mirë po ka raste që edhe me vaksinën janë infektuar. Mirë, por dhe me thonë në këta raste shumë ma lehte kanë kaluar. Kam raste, kimi raste plot, që dhe me thonë edhe kolegë të mi që kam pas, dhe me thonë kanë qenë të vaksinuar, kanë qenë të infektuar pas asaj, mas 2 ose 3 muajsh, edhe kanë kalu te për lendë, në kuptimin si me temperaturë të lartë, me ndonjë marramendje, me ndonjë kokëdhimbje, aqë. Në me vetëm me ditë e mere, si e shëroni ju, mikrobiologe, test negativ, vetëm me ditë e mere të lartë, a ndikon korona, a me kontakt i parë me pozitiv për shemë? Pa, varsisht, dhe me thanë, se cili njëri e mbalafaqen në mënyrë të ndryshme. Dhe që sërtarish nuk dija e kam kaluar, a jo, se testi së del asë tjerë pozitiv. Nëse PCR testi nuk të del pozitiv, nëse kini dëshirë, për shemë, nëse keni dëshirë të dini, a e kini kaluar, ose trupi juar ka kryuar IgG, imunoglobuline, G antitrupa, faktikisht, nëse duni të adini, mundet aty të shifet. Edhe do të dini a kini qenë në kontakt apo jo. Po e marë shembol vetën vetën se ka rastet të tida shumë, që edhe shumë kolege të mija rastet të tida kanë pasur, do me thënë, me test negativ, me ca simptome. Po nga nga tjetër, doktoresht, këthejmi të fëmijet e moshës 18, 20, 22 vjeshtë, të cilet në mënyrë natyrore ose natyrale e kanë kaluar COVID, kanë antitrupsa, pash sa kohë duhet t'i vaksinojnë? Kjo është një pyetje për cilën me të vërtet intereson shumë. Mendimi im është edhe normalisht i profesorëve të mi. A duhet presim, se ju përmendet vetëm një profesor, po ne po kemi komente amajore tjera. Unë e përmenda se e kam pas normalisht, kam qenë para një vite mbarova specializimin. Se kemi një kolegë të ti të cilët krejtësisht ndryshe flasin, ose japin në doktorat të tjera, po na utojnë, doktoresh, edhe ne vetëm. Shkenca të regon, do me thonë, përderi sa njëriu nuk ka pas kontakt, ose nuk është infektuar me virusin, mirë është që të merret vaksina, absolutisht, që edhe nëse bie në kontakt me virusin dhe të kaloj shumë më lehtë, do me thonë mës mbaroj me gjendje shumë të rëndë, me hospitalizim edhe me letalitet. Në atë mënyrë për atë arsye i jepen vaksinat, mirë po, përderi sa infektohesh edhe krijon antitrupsat, nuk ka nevojë ta marrësh dozën e tretë, absolutisht. Kur mund ta marrim dozën e parë për shembull? Për të rritë flasim tash momentalisht, çka po më intereson se është temë për cilën nëse veç mendojmë me ca shkolla, javën e ardhshme do e kam sërish domethënë screeningun dhe vaksinimin e të rinjëve, se si po rrjedh, si veprojmë çka bëjmë. Domethënë vaksinat për koronën janë të lejushme prej moshën 12 vjeçare e mbi të, dhe me thonë, ata munden të amarin, ajo është konë me vetë dëshirë ose me pëlqimin e prinderve. Lirisht, nëse ata
kanë qenë të infektuar deri tash, nuk kanë marrë vakcinë, mirë është të marrin se tash më shkojnë. Sa kohë doktoresh pas infektimit ose thjesht pas bërjes së testit? Nuk ka rregulla, nuk ka rregulla. Mirë po, domethënë varet, varet. Për shembull, mund të kalojë 3 muaj, 4 muaj. Do të bjerë antitrupsa, fushësh antitrupsa dhe po del komplikim. Jo, absolutisht. Domethënë, nuk do të gjejë tisë dhe kjo po çarkullon domethënë. Mirë është. Në për opinion e preferueshme deri në 6 muaj. Do më thënë, 6 muaj, 7 muaj, varësisht tash prej organizmit mbaret në një krijon më shumë antitrup, tha në një ma pak. Që ngele në beson, ngele në qytetarë duke bërë teste, qoftë antitrup, tha qoftë ato të shpejta, qoftë... Panik ka gjithande, normalisht, normalisht dhe ka panik, po do më thënë, kjo është regula. Nëse kanë qenë të infektuar, atër pa tjetër, mund të kalojnë një periudhë të gjatë, sepse kanë krijuar imunitet, do më thënë, natyror. Në atë mënyrë do presi një periudhë të gjatë, 6 muaj, 7 muaj, varësisht, edhe pas asaj mund të vaksinohet. Se kemi deklarata shumë kontradiktore, disa ekspertë thonë pas 3 muajve, pas 2 muajve, s'ka lidhje, pse ka... Sërisht, do më thënë, varet individualisht ajo esend, për prandaj bëhen testime, nëse do më thënë shprekin të shirë ato vetë të bëhen testime, apo, do më thënë shofin se kanë antitrup, atëherë pse ta marrin vaksinën, kupton? Do më thënë, janë sende natyrisht duhet të shkojnë. Jo të jenë të imponuara, absolutisht. Vaksinimi është vetë dëshirë. Mirë po, tani në një mënyrë apo tjetër, po duket se do duhet të për arsye të asaj se i kanë në shtëpi, se ata janë të rinj, për shembull 18 vjet në shtëpi, për shembull kanë gjyshëra, apo e tani munden ato ta përçojnë virusin te ta, për shembull. Atë sidomos ata janë zakonisht edhe ata janë grupa, ata janë grupa e njerëzve më e rrezikuar, se të rinj, për hapjen. Prapë e kanë më lehtë e kalon shumica. Ishit në përshkolla apo jo? Unë jo, kolegët e mi epidemiologët, ato e kam për detyrë të shkojnë në përshkolla. Se nga jo që dëgjova, do me thënë, është se fëmijët nuk bëjnë problem, kryesisht, do është ta ca prinder, nuk duan që të bëjnë... Pa tjetër me pëlqimin e prinderve. Testi i fëmijëve, por... Ama jo është mirë ju për si ta. Ju si ekspert e kësa i lëndës, do me thane, si mikrobiologe, ku është benefiti i këti screeningu? Se, po që se me pyës një mu, do me thane, nuk kam asë një problem nëse fëmijën tim në shkollë e testojnë. Por nuk e di, ka print për cilën thjesht, nuk i di arsyet, nuk pranojnë të bëhet. Është mirë, sepse screeningu bëhet, do me thane, njëherë pikës pari pa të holla, do me thane, bëhet gratis. Mirë është të bëhet. Këtë duhet jetë si në vendet tjera, po mos tim tani janë se si jeni domethënë përgjegjësi dhe nuk keni fajin këtë drejtim se neve testet në kushte normale domethënë nuk i kemi edhe ato të shpejtat edhe duhet i bëjmë ose shumë rrad kemi me termin përmes terminit tim po. Pa tjetër tani mos i të proj radio po 3000 bëhen në ditë apo sa bëhen 3-4000 po. Bëhen, shumë bëhen. Është e vërtetë që bëhen, po ju atë sa kemi nevojë dhe atë sa duam neve. Shife, tani janë të përzime, ndërsa ai ka simptoma të gripit të thjesht, ose të është ftofur, ose ku ta dimë, ma që të hiqet ajo prej dilema, se mund të jetë apo mos jetë korona, atëherë mund të bëj një test të shpejt, pse jo. Edhe në bazë të asaj e dim paka shumë se a ke ose nuk ke, ose të përqësh atë e shokët fundi-fundit, të grupi i klasës ose nuk e di të mësuesit të profesorët, më kupton, edhe mos folim edhe për në shtëpi. Deri tani tham fillim të emisionit nuk patëm rast pozitiv me nxënës. Atje ku është bërë screeningu. A mjafton kjo për shembull 3 nxënës në klasë të testohen dhe me këtë të kemi pashqyrë reale? Se nuk kemi në atë klasë besoj që po, pozitiv. Besoj që po, se më varësisht, dhe me thonë njëri nëse manifeston simptome dhe epse del pozitiv, atëre normalisht se, ti themi tash, jo 100% e asaj grupe të nxënësve dhe jenë pozitiva, po, mirë po. Disa do dalin, a? Disa do dalin, sigurisht, po. Edhe njerë cile është regula nëse një fëmijë do në del, dhar zotit mos del, por ja që nëse del, atëherë pa tjetër të anketohet mirë, do me thonë, në përmjet epidemiologve, të anketohet të shivet me pëlqimin e prindrit pa tjetër, edhe të vendoset një PCR test, të detektohet se me të vërtet e ka. A do i bëhet pastaj testimi gjithë klasës, apo vetëm do izolohet klasa? Izolohet. E gjithë klasa? Po, izolohen, se dhe e mbajnë mësimin online. Online. Ketje të rëzitje, dhe thamë, dhe me thamë, kjo është regula, dhe jetë ndoshtë ajo për 10 ditë, 2 javë ditë, më varsisht aty e caktojnë, ose më varsisht epidemiologët, ose mjeku amë, ose...
Tani, varet kush janë keton. Tani, doktoresh, ta. Kemi stinën e vjeshtës, ta. Kemi shumë persona që janë alergjik, apo edhe në ajrin ose lakshtin, ta. Në pluhur, po ende kemi pluhur, apo jo, se nuk kemi atë shumë të reshura, ose thjesht alergjik janë stinën e vjeshtës. Dhe i dini se simptomet janë djegje fytit, krurje të hundës, blokimi hundëve, kemi mandej shumë ftofje, apo jo se temperaturat kanë ndryshu. Shtuar këto edhe virusin e gripit, në sezon kur tash gjithë grumbullohemi brenda, në një hapsir, qoftë edhe vetë familja për shembull mbledhet aty ku, ku është më ngrohtë. Kafeterit, nuk kemi terasa tani për dalje, edhe ata që janë të vaksinuar dhe si pas ligjit duhet të lëshohen vetëm ata që janë të vaksinuar. Pa. Shife, maskat se, se duhet të vazhdojnë që... të mbahen, duar të lahen, edhe ato krejt, dhe më thënë, masat preventive që i kishëm prej në fillim, duhet të vazhdojmë ti implementojmë, ti përdorim faktikisht. Është vështirë, fakt është ajo, mirë po të mundohemi gjithsesi, do më thonë periuda e vjeshtë të zdimrit është normalisht e vështirë plus shkakut asaj të gripit. Mirë po, do të ketë së shpejti vaksina për gripin, sidomos për, do më thonë, për moshat e... Po, për moshat rezikuara, me smundje kronike... Edhe ato do jenë pa pagesë, por... Por do kemi mduket edhe me pagesë. Ka edhe për të tjerë, do të thënë ka për vaksinën e gripit ka prej mosh mbi 6 muaj, do të thënë edhe për bebe, për foshnjët që janë për foshnjët, po. Me smundje kronike më mermenjë ose me. Po, sigurisht. Shëndet më të kompleksë. Do të thënë prej atyre deri në çfarë do lloj moshe, kush ka dëshirë normalisht, edhe bëjnë termine edhe vaksinohen. Do të ketë vaksina për gripin së shpejti, do të thonë ose tash në fillim të muajit. Te na, du të thëmë, në qendrën për shëndet publik, edhe në atë mënyrë. Zakonisht, dikur, kur i bëja emisionet, më në tetor, fillonim neve me vaksinat kundër gripit. Pa. Gjithë tre vitet e fundit. Aty diku, pa, tetori, nëntor, pa. Vjetori, po na ka pa u vaksinuar kundër gripit. Pa. Është vonë apo jo? Jo, nuk është vonë, ka disa në vjetor vaksinohen. Mirë po, tash është koha, definitivisht, ku duhet të merren vaksinat, kur të fillojnë, të bëjnë terminet, se pastaj nuk ka përsëri ajo çështje epidemiologëve, un aty bash nuk du të ndërhyj, mirë po e di se kolegët e mi edhe ato informacione, po megjithatë nuk është domethënë obligimi juaj ose thënë më saktë tema për cilën ne mund të flasim, por gjithsesi mund të flasim se çfarë mund ndodh me ata pacient tani, nëse duhet të vaksinohen me dozën e tretë. Pa. Dhe, edhe në ndërkohë ta marrin edhe vaksinën e gripit. Vaksinën e gripit. Pa. Edhe është me vërtet një dilemë. Nuk din si të veprojnë, pyesin edhe mjekët, pyesin edhe do shta edhe mua më pyesin, po ja, unë për ju pyes juve për shembull për këta më të moshuarit që nuk janë kundër vaksinës, por ja që kanë frikë, ta marrin të njëjtën kohë, me thënë, vaksinën kundër gripit, dhe pastaj, si që ka rekomanduar Ministria e Shëndetësisë, dozën e tretë të vaksinës. Pa haruar këtu se dy dozat e para i kanë marrë më të moshuarit AstraZeneca, dhe ta shtonë se me Pfizer. Dhe logaritini, do me thënë, gjithë kjo, si do i duket një të moshuar, jo se pëse jo dhe neve. Pa, pa, është për panik, dhe juve, normalisht, mirë po, dhe me thënë, shkenca vetë ka dëshmuar dhe ka treguar se vaksinat bëhen të tipit që të mbrojnë. Do me thënë ka disa lloje të vakcinave dhe janë të ndryshme, pra ndaj këta fabrikat AstraZeneca, Pfizer, Moderna, se cila është e ngjashme, se cila ka efektin e njëjtë që të mbrojnë kundër virusit, mirë po janë të përpunuara në mënyra pak a shumë të ndryshme. E tani, do me thënë nëse një person është i vaksinuar me AstraZeneca dhe merë dosë të tretë Pfizer, ajo nuk është absolutisht gabimisht. Dhe me thënë është njëtë, dhe me thënë në përbërje të asaj vaksine njëtë ka pjesë të virusit, jo aktif, apo një pjesë e asaj, ose pjesa e RNA-s, ose pjesa e proteinës të virusit, në përbërjen e vaksinës, që ty, dhe me thënë, të kryon në organizmin të
të krijon antitrupsa dhe të mbron në një farë mënyre. E tani, dhe më thonë, nuk është gabimisht ajo, absolutisht, nëse përderisa kjo mosh e njerëzve, dhe më thonë që kanë marrë dy vaksinat e para, kanë krijuar antitrupsa e tash u kanë ra, sërish duhet të revaksinohen, apo? Kretë është në regull? Po, përderisa nëse duhet të marrin vaksinën e gripit, vetëm duhet të kemë parasysh të 2 javë ose 14 ditë duhet të ketë dallim mes atyre dy vaksinave që më i vinë njëra pas tjetrës. E ndër ju duhet më sqaroni për për këtë dozën e tretë që institucionet thonë se ka interes, sidomos ditëve të fundit. Po, po, kam kolegët e mi, kolegët e mi që unë tregoj, domethënë, po, pse për shembull dikur thoshmi nëse vaksinohemi me atë vaksin, duhet edhe dozën e dytë, madje edhe tretën. Pa. Tani, edhe Sinovacum duket nëse nuk gaboj, ju lutem nëse më korrigjoni nëse, jo. Nëse gaboj, nëse jemi të vaksinuar me vaksinën kineze, pa. Mundemi tani pas 3 muajve dhe duhet të rivaksinohemi me dozën e tretë. Pa. Edhe atë me Pfizer. Pa. Në më thonë, ju thash, vaksinat janë të për aferta, mirë po kanë efektin e njëtë. Dhe më thonë me specificitete dhe kret ato, dhe më thonë, efekti atyreve është që të ta informojnë faktikisht organizmin tonë, që ne nëse bim në kontakt me virusin, pa marë parasysh, a në më thonë mas një muaj, dy ose tre muajsh, a i ta detektoj apo ta informohet edhe të të mbroj kundër ti. E tash nuk ka dallim ajo, a do e kesh marrë, ja për shembull, unë kam marrë Pfizer në rregull, mi po kam koleg që kanë marrë Sputnik, ose kanë marrë, nuk e di, Sinovacun, ose Sinopharmi, më kupton? Tash e di saktësisht se kanë marrë dozën e tretë të Pfizerit, shkaku të asaj se s'kishin antitrupsa. Tani edhe mjekët do duhet edhe, nëse nuk gaboj tash risi kemi edhe atë faktin se gjithë qytetarët që janë të ose punëtorët në institucione publike do duhet të vaksinohen. A është kjo një farë lloj obligimi? Ose një farë imponimi? Kjo nuk është imponim. Se apo me vetë dëshirë? Me vetë dëshirë, absolutisht. Ja, unë për shembull jam vaksinuar me dy. Por kjo po del si imponim, apo jo? Me gjithë se jo që jam kundër, jo, më kuptoni, jo, por nuk është imponim, thjesht, u do më thënë, preferohet, që unë kam kolegë shumë, më thënë që kanë marrë dozat e para, në shkurte dhe në mars, me kalimin e kohës u kanë ra antitrupsa e morën vaksinën e tre. Do më thënë, si të mbrohen, se jemi në kontakt vazhdimisht me... Drejt për drejt, po. Drejt për drejt me pacienta pozitiv. E tani, që të mbrohesh, është mirë, ta marrësh dozën e tretë. Më kuptojnë, unë për shembull nuk e kam marrë, shkaku të asaj se kam antitrupsa. Do më thënë, e kam kaluar edhe kreta, jo? Pa. Edhe për atë arsye do të shty edhe pak ta shoh disi, më thënë, nuk ka rregull, për atë mundem të them saktësisht 6 muaj ose 3 muaj ose 4 muaj, më kupton? Nuk ka rregull, secili njeri e ballafaqon ndryshe. Ose thjesht po del secili let vendos ashtu siç ja merr mendja, ashtu po i bie apo jo? Jo, normalisht me konsultim të mjekut, ja për shembull, lirisht munden të më konsultojnë edhe që të regojë për rapër tishtë. Ma doktoreshte, po që se thoni të dini që prej njësë. Jo, nuk e kam problem, nuk e kam problem se e shof me ndoj edhe të afer një të mi edhe... Apo pajtojni që këto janë pyetje, cilat unë e këto pyetje jam, po i ledzoj edhe para se të finu emision, ga shumë ndjekës të provitës, për shemë, ose fatkeqësisht kohën e pandemisë nuk kemi edhe linja të hapura telefonike, nuk ngjesë edhe ne po punojmë kushtet apo jo. Ndonjëherë me rotacione, ndonjëherë me kushtet jashtëzakonshme, pastaj zgjedhjet e bëjnë veten edhe kështu me radhë. Ashtu me radhë, po. Për të thotë që s'kam pyetje nga... Normalisht të pyetje që kemi gjithë, të me thënë edhe ne në vjetë, personeli mjekësor, pa edhe ne kemi disa dilema dhe vazhdimisht, të me thënë, ende studiohen se endet, ende ka risia të reja vazhdimisht për koronën, mirë po, do me thënë, këta e nësenet aktuale që ne i kemi vërejt për këtë periudhë kohore. Do me thënë, unë vazhdimisht jem në laboratorin e mikrobiologjisë, që detektojme dhe shofim shembull plot ta atila, si të vaksinuar, si të infektuar, si sa ko ka kaluar prej atë, bëjmë krahasime, si një farloj statistike, prafërsisht e bën, edhe e shef se për shembull ky person do ketë nevojë tash për dozë të tretë apo jo, më kupton? Edhe në normal mjeku fillimisht ama apo jo. Pa.
kontaktohen, konsultohen, gjithë ata që kanë dilema, se me të vërtet janë dilema dhe pyetjet shumë të sidomos personat që janë me smundje kronike, që janë mësuar të vaksinohen kundër gripit, ata zakonisht janë në moshë më të shtyrë dhe persona me smundje kronike, ata janë, dhe me thënë, momentalisht më së shumëti që nuk din si të veprojnë, nuk din çka të vendosin, pyesin, na pyesin, ju pyesin, ja edhe unë për ju pyes, dhe me të një e shqaruat në një mënyrë tjetër, po disi nuk pedim edhe vetë se si të ashqarojmë këtë fakt. Këtë fakt. Pa, është pak vështirë. Mande edhe mjekët amë janë, edhe mjekët janë të lodhur, nuk kanë kohë vazhdimisht ata të çdo pacient, sidomos nëse është në pension, e dini ju se më tepër ata shkojnë e vizitojnë mjekun, kanë dëshirë të informojnë më tepër se... Normalisht unë edhe mamin e kam mjeka am, edhe ajo është e stër ngarkuar këtë periudhë me koronën. Normalisht se e kontaktojnë pacientat edhe shumë më vështirë, thot, me fizikisht kur shifesha me pacientat, nuk jam lodh atë shumë sa thash në telefon gjithë kohës, edhe normalisht panika e bën të vetën, mirë po nuk ka nevoj për panik, me rëndësi është, dhe me thonë, tu nështrohen paka shumë regulave, të kenë kujdes, të vazhdojnë ti dhe më thonë, ti mbajnë maska, ti lajnë duart, më bënë shumë grumbullime, të mundohen, tani. Të mundohen, se nuk mundet kështu për herë të jetohem, edhe nuk e dinë ne se sa dhe vazhdoj pandemija, ose ku ta di. Organizata Botërore Shëndetësisë ta sot, nëse nuk gavoj, ose dollën, dhe më thonë, në dritori të gjithë informata nga OBSH-ja, se pandemija do përfundon, atëherë, kur ne do vendosim, ose do izbatojmë gjitha rekomandimet e që do të thotë se gjitha armat i kemi. Kemi vaksinën, po. I dim se si mund të parandalojmë kontakti, distanca, mbajtja higjienës, e kështu me radhë. Çfarë do thoni ju në këtë drejtim? Po ashtu është, definitivisht edhe unë pajtohem me të, sepse u pa një rezultati, njëherë pam ne sa u morën vaksinat e para. Doze e parë, doze e dytë. Pas asaj, e dini si ra numri? Automatikisht. Rase doli qështja se edhe të vaksinuarit po preke. Po, po, po. Mande i kemi fatkeqisht edhe një numër të vogël. Pas asaj ndodhi se ndodhi mutacion. Duli ai lloji i ri, Delta, ai i bëri gjithë këto, do më thonë, këto të fundit, faktikisht gjatë muajit të gushtit. Normalisht u bën grumbullime, absolutisht. Bëheshin ndarsma, bëheshin... ku ta di unë, u lejuan ato sende, normalisht se njërzi duen të jetojnë, apo duen të bëjnë manifestime dhe duen të mlidhen familjarisht. Nëse tani patëm i tingje, ose... Besoj se nuk... Jo, pa, tani patëm i tingje, qka mund të presim tash pas më tingjeve? Pra ndaj them se numri nuk ka ra, e ndë është, do më thënë tash, që flas prej laboratorit tënë, do më thënë është gjysë-gjysë. Dhe më thonë, ka edhe pozitiva edhe negativa, mirë po atë periudhë të gushtit, muajit gusht, ajo ishte e paparë. Ose periudhën e qershorit majit atëherë kur sa u morën vaksinat, rafë numri me njëherë, më thonë, kishte efekt, me të vërtet kishte efekt. Edhe prandaj, sa do kudo vaksinat dhe në mbrojnë dhe në një farë mënyre, mirë po sa ko si nuk e din, do shta edhe si cilën vjetë do duhet si vaksinën e gripi që e marrin si cilën vjetë. Edhe ta bëjmë... Kalendarin vjetor, a i bje ashtu? Pa, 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 ashtu i bje, ta marrim kalendarin vjetor, edhe vazhdojt mirët kush dhe ketë dëshirë, kush dhe të përbaloj dhe të përbaloj, edhe në atë mënyrë. O mërmenja se gjithë ju mikrobiologët, epidemiologët, ma dje edhe në qendrën, se edhe Institutit Shëndetit Publik pret në do shta dëdhëna nga ju, apo jo? Po, ne imi kemi... Po, bëni ato grumbullimin e dëdhënave që pas një kohet të caktuar dilni me analiza qëfar ka ndodhë gjithë këtyre dy viteve, ose keni parasysh për shemull, keni ndo një ide se kur mund të dim fakt se qëfar krejt ka ndodhë. E bëni këtë bisetë, komentoni, bëni analizë, nëse ju personalisht kolegët e juaj. Ne ndoshta ju, me kolegët e mi, dhe më thanë të mjekësisë sociale. Hullum ti më mërmen, ja se po bënë, dhe duhet do njerë ti publikojnë. Edhe epidemiologët bënë statistikat, ajo absolutisht, më kuptan, edhe se ka, ne i vedentojmë kretë, dhe më thanë kretë pacientat janë pozitiv apo negativ, edhe kretë shkojnë në moj termin. Më thonë, kemi programën tonë të mjekëve, dhe në përmjet në basta asaj, aty shifet edhe krejt, kush është, normalisht kush janë detektuar si pozitiv, negativ, mirë po nuk e di, në të ardhën të shofim, ama ka shumë, dhe më thonë, te përka që numëri math,
ka pas asnjëherë. E shumë ka pas edhe persona të cilat nuk janë testuar, edhe përkundër faktit. Absolutisht. Se kanë pasur simptoma. Shkaqet din ata sa janë të arsyeshme. Nuk është e imja të flasë. Këtu është problemi kryesor. Nuk është mirë, shkaku të asaj se për shembull ka pas raste unë di vetë se domethënë kanë dalë pozitiva edhe kanë shëtit. Nuk është në rregull ajo sepse domethënë është në rrezik edhe rrethin, edhe familjen, edhe shoqërinë, edhe krejt. Mirë është të tregohet, më njëherë të anketohet, ti tregohet mjeku tam edhe normalisht të izolohet, të ketë vetdije apo. Se në fund fundit ajo është më e rëndësishme se gjithë ne duhet të jemi të njerëzishëm apo. Mirë po, ka raste të tilla që e di unë shpeshherë, domethënë blejnë në barnatore këto testet e shpejta, e shohin se janë pozitiva, nuk duan të ritestohen, shkaku të asaj se ose frikë ose nuk e di si, nuk është për frikë kjo, është realitet. Mendoj përderisa dalin krejt pozitiv edhe ti izolohesh edhe ke vetdije dhe dhe më thonë mendon për shëndetin e të afër me tu, ajo është shumë në rregull edhe shumë mirë, mirë po është të na është ashtu pak... duhet jetë jo të ne, po ndoshta tani mos dalë se po arsyetoj diken, sinqerit, se është rënd edhe për neve ma veç dy vite po flasim. Pa. Për këto çështje, po ndoshta këtu ka të bëjë edhe fakti se dini si shkon izolohesh, nuk shkon në punë, nuk shkon ndoshta një person punon, tjetri nuk punon, edhe gjendja ekonomike ka bërë pak të veten, por para se gjithash prapë shmoto ja shëndeti bit gjitha, apo jo? Po, absolutisht, ajo është më rëndësi se gjitha, duhet të kujdesemi, si më kujdesemi ne për veten ton, për ta fërmi ton, kush tjetër, apo? Tani, teste, nuk keni edhe për atë se jemi të prekur apo jo me gri. Ma mirë me një? Apo ato i bëhen vetëm... Tash për tash jo, nuk i kemi bërë. Po tash nëse rritet numri, si do i bëni dalimin atë? Keni të bëni edhe ju me këtë segment dhe si mund të dalim të me dhe me thënë si pas vetëm për mes gjaku do dim se jemi të prekur me virusin e gripët dhe... Ne në... Se edhe këtu do keni shumë punë tani. Pa, do kemi shumë punë. Ma vermenja nga jo që e dinjë zakonisht ato njerëz që manifestojnë simptoma se janë të përafërta, do më thonë, me kokdhimje, me dhimbje të fytit, me temperaturë. Do një simptom. Ska risi, diska. Risi, nuk ka ndo një risi, vetëm ajo se me shijen, edhe me nuk mendoj ajo ishte qysh në fillim. Ajo ishte loj të parë. E loj të parë, po. Delta nuk e kishim këtë problem, mëse nuk ga boj edhe me shije. Jo, kishte edhe disa që kishim. Se kishim edhe me problemet barkut, stomakut, apo jo? Po, kishte. Nda e vëthem, a ka ndo një risi? Edhe atëherë ka pas, shife, këte disa kishte edhe atëherë, edhe tash ka të disa. Do me thonë varet, në kuptonë. Ndë një ka kalon vetëm me marramendje, me kokdhimbje, me dhimbje të fytit. Në thonë simptoma ma të thjesht, ma të lehta. Pastaj mund disa edhe të manifestojnë edhe... Nuk di a i të angon mikrobiologët, ose mundet një mikrobiolog të nashqaron se qëfar po ndohë dhe pse kemi ka që numër të matë personave që po ndrojnë jetë nga COVID-19. Është agresiv, të më thonë virusi si virus është tepër agresiv, edhe më varësisht e një, ndo një njerëzit janë në përgjithsi nuk kontrolohen, nuk bojnë testime të shpeshta të mjeku. Për herë thonë, a e se s'kam gjë, mirë jam, më kuptan. Edhe pas asaj, të më thonë, barojnë, përfundojnë keqë, mirë po ka ndo një arsye se pse bash sa këtaj person ka mbaruar ashtu, më kuptan, të më thonë, ka pas në një smundje të fshehte ai që ka ndodhë ashtu, mirë, po kemi pas raste, absolutisht, që kanë gjenë të shëndosh edhe krejt, nuk janë paracit në kohë, o dashtë paracitën në kohë, më kuptan? Momentin që e shef të simptomin e parë, nuk duhet ta marrësh me shaka, më kuptan? Shef se mundohesh në shpiritëv, të vetë kujdesesh, e shef se nuk shkon, atëherë paracitu në mjekë, më kuptan? Paracitu, trego se nuk je mirë, mëse prit momentin që të hospitalizohesh edhe të përfundosh ashtu. Jo, të gjithë kanë fritur momentin e fundit, doktoresh, kanë janë paraqitur te mjeku, kanë fritur ditë për test, po thash, ju nuk jeni aty që përpiloni ose mund ndryshoni diçka, ju thjesht bëni analizat, ja, faleminderit që do të thonë, na mundsoni spaku disa informacione ti marrim nga ju, por kjo do të thonë që qytetarët kemi shumë qytetarë që janë paraqitur me kohë, madje ndoshta edhe kanë qenë bezdisëm, po ja që ka raste kur edhe mjeku
nuk e ka marrë në konsiderat, thjesht. Pa, ka qëndruar në shtëpi, rasti, prit ka çdit, merri këtë antibiotik, mos e merr këtë antibiotik. Nisë dhe frika e bënit vetë. Antibiotiku edhe me antibiotikët kemi probleme, ja dhe tani ditëve të fundit kemi, domethënë informacione ndryshme sa i përket keq me antibiotik, keq pa antibiotik, sinqerisht. Domethënë antibiotiku definitivisht gjithë e dim se i jepet për infeksione bakteriale. Korona është virus. Dhe absolutisht antibiotikut... Po shkakton pneumoni, doktore? Pneumoni si sekundare, nëse shkakton pneumoni edhe, dhe më thënë, bëhen njëjtë mostra bëhen, dhe më thënë, të jepet sputumi, dhe më thënë, në, bëhen analiza mikrobiologike, nëse detektohet bakteria, atëherë i jepet, dhe më thënë, antibiotik. Jo ashtu empirike, më thënë, terapi. Ta shekemi edhe ilaqin i ri, apo e premtuan? Pa, dhe më thënë, prapë se prapë... A i bje tamam ilaq, apo tjesht është ndonjë medikament? Në testim apo jo, deri vonë s'kishim ilaç, tani thanë që do të bien, do të thjellin, do të përdorin. Nuk e di, shefe, në klinik se si është, ajo mënyra, aty nuk jam bash e informuar ose si të them. Mirë, po besoj se kolegët prapë se prapë e bëjmë punën e vete aq sa munden, maksimumin nga ana e vete japin absolutisht. Edhe kjo është pak... Doktoresh, çak shida tani ju lutem, edhe vetë teksuat, se edhe dim para se të hymë në studio, folëm bile, të grejnë fyti, hunda, si të veprojmë këto rase, doktoresh, sinqerisht, se edhe ju edhe unë jam në, jemi në punë, apo jo? Pa, jemi në punë, na shkon hunda, mund na rjedh hunda, fytit, na grithë, përveç asaj që... Tjeshtë, ose ndihemi të plokshtë edhe temperatura, ndryshimi i temperaturës ndryshon, ndryshon apo jo? Edhe disponimi ndikon edhe në kokdhimbjen, paraqitjen e marrëmendjeve, shumë çka. Nëse nuk shkojmë në punë, nuk mund të funksionojmë. Nëse shkojmë në punë, a mund të jemi, domethënë, pacient potencial shumë rand tani edhe ne të dim të veprojmë dhe si të veprojmë, për shembull, jo që nuk jemi të ndërgjegjshëm. Po thjesht nuk thjesht, nëse kemi kështu simptoma të thjeshta ose të lehta, mirë është marrë absolutisht maskat në punë që mos prapë se prapë mos i infektojmë kolegët tanë, edhe besoj që normalisht duhet të merren të implementohen vitaminat, lëndjet sa më shumë. Në atë mënyrë, asë si të pijet antibiotik. Të më thënë, antibiotiku shkon në raste shumë më të rënda dhe të më thënë, nëse ka nevojë tepër, nëse detektohet ndonjë bakterie ose diçka tjetër. Domethënë i sqaruam ca çështje. Edhe nëse e kuptova mirë, pacientët të cilët do të vendosin për dozën e tretë të vaksinës apo jo? Po. Edhe duhet ta marrin vaksinën e gripit, duhet të presin 2 javë. Po. Ndërmjet, domethënë, mos e marrin të njëjtën kohë apo jo? Të njëjtën kohë absolutisht. Unë më ju pyes se para se të shkojnë, se tash edhe mjeku am duhet t'i caktoj pacientëve apo jo edhe vaksinën për grip. Po, po, po. Domethënë, patjetër ta marrin ose vaksinë, domethënë dozën e tretë të koronës, po pastaj të kalojë një periudhë 2 javë ose 3, edhe ta marrë pastaj vaksinën e gripit. Edhe 3 minutat e fundit do ju lë juve thjesht do një informacion, do një këshid, do një gjë që ndoshta do një të thoni, a une me të vërtet e kam lëshuar, se jo shdoherë mund ndoshta edhe mund të që dhoj pyetjet adekuate për... Unë mendoj se në përgjithësi e folëm atë që është ma aktuale edhe ma e rëndësishme tash për tash. Thënë nga ana ime është ajo që treguova, dhe më thonë ne që arë punoj ma shumë edhe më thonë, informacionet nga tjendra e jonë. Për më shumë informacione rrëth vaksina dhe, normalisht, dhe ti konsultëm edhe kolegët të anë epidemiologët. Mirë po, prapë se prapë, do më thonë, këta janë informacione që i thash në lidhje me vaksinat jonë, këta janë, më thonë, informatat më të rëndësishme, edhe ruheni, mbani maskat pa tjetër, ato sende, e kemi pa tjetër edhe për një periudhë të gjatë kohore ti përdorim absolutisht. Doktoresh, ishte kënaqësi që kem në studio. Besoj se kënaqësi ishte edhe imja. Shikuesit
patën të farë të dëgjojnë, s'paku u munduat dhe u munduam të sqarojmë në mënyrë më të thjeshtë. Në mënyrë më të thjeshtë, dilemat që kishin të bëjnë, do me thënë, me atë se të vaksinojemi apo jo me dozën e tretë, kush të vaksinohet, cili është, do me thënë, vakumi që duhet presim për të vaksinuar me që të dy vaksinat, si për jetë skriningu, ku është benefiti skriningu të tek nxënësit. Dhe kjo ishte duke për këtë herë apo jo. Edhe PCR metoda. Edhe PCR metoda. Të na, te na se si përpunuat në laboratorin mikrobiologjik, mos e harrojmë. Jo, gjithsesi unë kam qenë edhe në laboratorin e juve, edhe në laboratori tjera, po tani duni ta kuptoni edhe neve. Shumë e falenderoj edhe personelin ton, sepse pa ndalë, domethënë prej kur ka filluar pandemia, vazhdimisht kemi punuar edhe në orë të vonshme, si e si që të mundemi të arrim sukses, që të mundemi të përgjigjim edhe të jemi në dispozicion si kolegëve tanë, si pacientët. Zonjë, është ishte knatësi që kemi në studio, besoj se tashë të që jemë të për dhe më shpesh do të bashkë punojnë, por kjo është do të thëtë se dhe kolegët tjerë të cilët të nuk i njofë, ashtu si që nuk ju kam njofur edhe ju, dhe me thënë nuk mund vinë në provitat. Gjitha ta që munden, duan, nuk i kam ftuar dhe nuk kam pasur rastin të i takoj të di për ta dhe që duan apo jo dhe kanë çfarë të thonë në emisionin Provita. Studio është e hapur për ta. Unë ju falenderoj juve. Faleminderit edhe një herë. Ju dëshiroj çdo të mirë dhe sa më shumë, sa më shpesh të ketë kështu programe, ishte kënaqësi. Faleminderit. Falendrime gjithsesi shkojnë edhe në adresë të shikuesve, të cilët zakonisht janë me ne të anën e ardhshme, nëse si pas asaj që kam planifikuar shkon gjithçka në rregull, ndoshta do i kemi një nga shkollat e mesme, do ta prezentojmë atë shkollë, po pse jo edhe do të shohim se si po rjedh dhe apo bëhen apo jo këto testimet si që janë edhe screening programe, do me thënë, në shkollat e mesme. Unë ju përshëndes dhe shikojmë të anën e ardhshme.